Jam në studio me Artan Hoxhën, shumë falënderit që je këtu. Tani ti ke pasur rast të flasësh edhe në studio të tjera për të çështje për cilën kam kërkuar unë. Por do doja që, nuk e di, të ndriçonim me të gjithë informacionin e mundshëm që ke ti. Kush është Fred Beleri? Duhet me ç'a ishte kjo që ndodhi? Ja vlen që të me gjithë ky panik, gjithë ky shqetësim, gjithë kjo situatë u reflektua pastaj edhe në marrëdhënie midis dy vendeve tona? Në fakt, është një çështje e cilën mund të kem, unë vetëm mund dhe karierën time si gazetar, mund të jenë çështje më të gjata që kam trajtuar në kohë. Po kujtoj që nga minimalisht, domethënë nga viti 98, 99 kam filluar të merrem me atë. Histori që ka zgjatur kaq gjatë dhe unë mendoj që edhe përpjekjes së mos viteve fundit ka qenë që të shmangë kjo gjë. Dhe me ndoj që Shqipëria e kishte të gjitha mundësit që ta shmangte këtë gjë. Dhe duke mos e shmangur... Të shmangte kandidimin apo këtë që ndodhi? Kandidimin. Po të shmangte kandidimin, nuk të ndodhë të gjithë kjo gjë mbrapa. Kandidimin në të vete synon të pikrisht të gjë. Të kthente në skrivanit e dy qeverive një çështje që ishte po thuajse e mbyllur. Si ishte çështje, është një çështje sajuar, artificiale, nuk çështje reale. Dhe dashur pa dashur, politikanët tanë, qeveria jonë, institucionet tona, atë që e bën 2019, edhe në 2019 tentoj kandidonte e Beleri, e ndaloj KQZ-ja. E ndaloj KQZ-ja. Me motivacionin? Motivacionin, sepse ishte në hetim nga Prokuroria Speciale në lidhje me masakrën e 10 prillit të vitit 1994, ku mbetën të vrarë dy dëshmorë të atdheut, komandanti i reportit Fatmir Sheu, dhe ushtari vendroi Arsen Gjini, u plagosën tre efektiv tjerë të repartit dhe u mor peng një repart 130 ushtar. Është ngjarja më e rëndë që nga provokacionet greke, pra në 1949. Tani mbi këtë ka dyshime apo ka prova të qarta? Kjo është një çështje e cila në atë kohë u hetua nga autoritetet tona, ke parasysh flasim për 94, për fat në 95 në 19 ose në 18 mars të vitit 1995, e njëta skuadër Sulmi, që goditi repartin tonë pe shkëpis, pe shkëpia nuk e ditë nëse të karën e një rruga, a i reparti ishë nga kufiri, jo më shumë se 30 minuta, më kam kalu njërë kufirin, kam qenë emigrant të aty, kam i palishmë, ke parasysh në atë kohë, dhe është piramida, dhe me i hemba së piramidës të i hynë teritori grekë. Për nuk bje rruga, duhet shkosh Kastile. Pra nda ju gjithë, jo, duhet shkosh Kastile. Pash në fshatin pe shkëpi, është si për fshatit, ne kemi galu kufirë, se më brandaja kam fiksuar, përveç faktit pasaj që shkova për punë, po ishte pika kufitare aty afë. Dhe në 18 mars, pra një vit më mbrapa, e njëta skuadrë shkon të godasi repartin tonë kufitare në kraun e djafë të Kakavijës, është një fshat longo, i vogullë, aty është një post kufirë i buzlumit. As lumë të amamë të zhej, është një përrua që vjen nga Sotira, është një fshat. Në fund të asaj është një lugine vogë. Për fatë mirë, në rastin e dytë, tentativa u zvullua nga autoritetet amerikane, nga shërbimet sekrete amerikane, të cilat vund djeni autoritetet shqiptare, dhe këtë radhë reparti jo nuk u gjetë në munges vigilence, ndërkohë njofton dhe autoritetet greke, të cilat u detyruan të bëndin arrestimin e personave. Dhe në vendin e quajtur, e njofat zonë mirë, se thash kam kalu kufirin këmë. Personat ishin gjithë grekë? Jo, ishin shqiptar nga jugu i Shqipërisë, kryesisht nga Himara, dhe është një fshat aty, mos gaboj, Krioneri quhet, një fshat atë krah. Po minoritar apo jo? Po kjo është e bukur se janë minoritar në atë kohë, ke parasysh çik herës kishin nuk i kishin marrë dokumentat atëra. Akoma këto dokumentat si minoritar, si vore period. Dhe kanë qenë dhe pjesëtar të forcës ish pjesëtar të forcave speciale greke dhe të policisë greke, pjesëtar të kësaj komande. Ata janë ndaluar në datën 19 mars, pra duke zbardhur datën 19, në vendin e quajtur Hani Kallpaqi, pra në territor grek, nga policia greke. Dhe mes personave që janë ndaluar, në komunikatën që është bërë zyrtare nga policia e qarkut të Janinës, ose e Pirit, sepse kështu është etiketuar si qark, zona Janinës, dhe thuhet mes personave të kapur, pra në datën 19 mars 1995, është dhe shteti Fredi Foto Beleri. Undaluan, dollën atëre në mediat greke dhe në autoritetet grafan, që është i njëti grup i cili
ka bërë dhe sulmin e peshkëpis, sepse sulmin e peshkëpis nga e morën vesh ne, ke bërë i Mavi. Mavi është fronti për shërimin e Vorë Pirit. Ekziston akoma? Ka qenë tani ka ndryshuar për shkak se kur u godita Gimi Arts, ata e kanë ndryshuar emrin e saj, nuk kanë bërë më front për çlirimin e Vorë Pirit, por kanë kaluar në disa emra të tjerë, po ekziston të njëjtit, domthonë pak a shumë të njëjtit njerëz, me të njëjtën strukturë, me të njëjtën mbështetje janë aktiv. Dhe çfarë ndodh? Kur u bë sulmi i parë, Mavi vet e mori përsipër. Si e mori përsipër? Njoftoi media greke, çoi një komunikat dhe tha sulmi kryer nga i repartit shqiptar, numri nuk e mbajmë numrin fikser atij repartit në Peshkëpi, është kryer nga Komando Piro i parë, që e ke pasur është Piro, mbreti mafi e Pirit, dhe Komando Piro i parë bëri organizoi sulmin ndaj postës kufitare në territorin shqiptar për shkak të dhunimit dhe shkeljeve drejta njeriu, sipas atyre të vëllezërve tan në Vorë e Pirë. Pra e morën përsipër vet në media. Kur u bë ndalimi i një viti më pas, gjatë hetimeve doli që disa nga personat që ishin aty ishin nga Himara. U kontrollua banesa e një mjeku në Athinë, që jetonte në Athinë, dhe në oborrin e banesës tij, pra një vit më mbrapa, u gjendën armët që ishin inventarin e repartit tonë në Peshkëpi. Andrea Kokaveshi, e kishte emrin e një mjeku në atë kohë. Këta personat u hetuan. Po, këtë informacion e ka dhënë vetë, ka ardhur nga Greqia. Po, ka marrë vendimin, po, unë kam marrë mediat greke dhe vendimin, thashë, unë jam marrë gjatë me këtë histori. Dhe çfarë ndodh? Mirë, po, në Greqi pati një ndryshim të pushtetit në atë kohë, ndryshim të qeverisë, në Shqipëri ndodhi 97. Dhe kjo bëri që të lëviznin në balancë. Në Greqi çështja nuk vazhdoi më tej, ata u dënuan vetëm para mbajtje pale, dhe u mbyll çështja në pjesën greke. Në pjesën shqiptare, me 97-98 që ndodhi Shqipërisë, kjo histori u kalua në kalendet greke. Nuk u dënua asnjëri në anën shqiptare për atë. Në anën shqiptare u arrestuan ca oficerë, ca ku diun për pse u gjet reparti tani. Mund çka kishte bërë nga Afrika që kishte Berisha si president atëherë, nëse kujton. Mba mend që çarmatosi ushtarakët, se mendonte që me qenë se ata vinin nga e kaluara komuniste dhe mund bënin një grup shteti dhe në tallshim oficerat se kishin pistoleta. Dhe ushtari jon në pikën e kufirit, pra në pikën e kufirit, kishte automatik kishte fyshe. Dhe ata që erdhën nga territori grek e dinin këtë gjë. Dhe ushtari bënte Arsen Gjinis, është dëshmorja e Zeusit, bënte sikur mbushte armën, pa ata e dinin që ai s'kishte fyshe. Pra i vetë që ka pas armë me fyshe, ka qenë komandant i repartit. Dhe i ka qenë shtrirë së sulmit për natën, ka qenë në dhomë. Dhe pra ai është vrarë. Dhe ai ka mbajtur repartin 8 orë peng dhe në tërheqje kanë marrë pengje nga territori shqiptar deri në territorin grek, se kanë menduar që do t'i sulmonte kush. Dhe ne kishim çuar 130 rekrutë të ri, si ishin ushtarë të ri, atëherë Shqipëria kishte shërbimin ushtarak detyrueshëm, të cilët i kishim lënë atij ata se ja kishin as haberin as eksperiencën, e i morën peng. Dhe ky është cënimi i hapur i territorit shqiptar. Tani çfarë ndodh? Këtë vite kjo që më the. Çfarë ndodhi mbrapa? Me fjalë edhe një, ka dyshime për këtë apo ka prova? Ka prova. Po kjo çështje nuk është hetuar kurrë muçi nga autoritetet shqiptare. Çfarë ndodh? Zhduken ta personat, nuk duken për një kohë të mirë, nuk duken në Shqipëri. Unë e kam ripar një pjesë të atyre personave në zgjedhjet e vitit 2003 në Himar. Unë kam mbuluar zgjedhjet vazhdimisht gjatë dy dekadave të fundit e Himarës. Dhe jo pa qëllim. Pra unë kam votuar për 27 vjet që besoj mba mendi në zgjedhjet lokale të tetorit 96-s në Skrapar, ka qenë kandidat për ta bashkinë Luan Bregu. Herë e parë dhe fundit që Partia Demokratike fitoi bashkinë Çorovot, unë kam votuar 3 hera ditë për Luan Bregu, atëherë votoi me atë kartën, me atë dokumentin e kujtoj që merrin kur mbushën moshën 16 vjeç, ai letër njoftimi i vogël, ishte ajo pasaporta e madhe që shërben edhe për jashtë dhe me certifikat. Lejohesh ato tre, po ke parasysh, ato ishin zgjedhje që prandaj u fitua, jo, dhe s'kam votuar më se kam qenë vazhdimisht në Himar. Ti ke votuar 3 herë atëherë? Atë brenda ditës, po. Mos e dëgjojnë prokurorët atë. Ska, është parashkruar. Është parashkruar. Është parashkruar. Nuk, pastaj nuk ishte ai problemi madh se ti mba mendi mbushën vetë kutitë atë. Problemi ishte që veti mbushën, veti numëronin me kishin dora prap, kishin kur nga kishin ku dora majtas. Megjithatë, vim te kjo situatë. Në 2003-shin, në zgjedhjet lokale, kandidon Vasil Bollano përball Jorgo Goros, si ishte tani, që humbi zgjedhjet. Dhe në zgjedhjet 2003-shit, influenca greke ishte mjaft e madhe. Dhe ata e kërkuan, me se s'bën ta merrni. Himara u quajt bashki, se as ishte bashki, ishin disa fshatra me popullsi të kufizuar. Por megjithatë për të bërë çefin atyre, ata e quajtën bashki. Dhe rezultati ka qenë shumë i ngushtë.
Me presion që bën nga autoritetet greke, u bllokua, pati incidente, u bllokuan qendrat e numërimit, u bllokuan qendrat e votimit, ndëhyri ministri. E njëta histori si tani, por greket ishin më të ashpër, ne ishim akoma më të shpartalluar si vend. Dhe çfarë ndodh? Në momentin që aty situata doli jashtë kontrollit, policia nuk ndërhynte dot se nuk kishte kurajë dhe vullnet politik për të ndërhyrë. Shfaqen disa persona, ka qenë një Kolila, mos gaboj, edhe zoti Beleri. Zoti Beleri shfaqet para kamerave, duke bërë thirrje me megafon dorë. Po, atë dia. Antikushtetuese dhe duke djegur flamurin shqiptar. Për këtë vepër penale, ai është dënuar me 3 vjet burg nga gjykata e Vlorës. Dhe Beleri nga viti 2003 deri në vitin 2014 nuk ka shkelur në Shqipëri. Nuk ka shkelur në Shqipëri. Po mirë, ne kemi një ligj të dekriminalizimit, nuk lejon kandidimin. Ta shpjegoj thot. Pra, deri në 2014 ky njeri nuk ka shkelur në Shqipëri. Sepse po të shkelte do të arrestonte afusin burg. Në 2014 u parashkruaj, se ai 3 vjet ishte. Në 2015 ai kandidoi, rikandidoi. Po përball Jorgo Gorës. Dhe mbaj mend si tani se ne i bënim i kërkonim llogari që pse ti nuk voton. Dhe ai sajon se s'kishte s'kishte pasaportë greke, s'kishte shqiptare, s'mund votonte. Dhe ai tham kanë vjedhur pasaportën shqiptare dhe nuk votoi atë ditë. Fitoi Jorgo Gora, mbaj mend dhe pamjet i dha dhe dorën. Bileri, gjest qytetarie në qendrën e votimit, në qendrën e numërimit, se numërimi është bërë në Himar. Në 2019 ai tentoi të rikandidonte. Në 2019 çfarë ndodhi? Sepse herën e dytë pra u investua tek ai, u bë PR në media, lidhjet e tij u fuqizuan, ai kroi lidhje të reja. Ai tentoi të rikandidonte për partinë pra për bashkinë e Himarës. Po në emër të partisë PBDN-një. Nuk kishte nevojë ai kandidonte në emër të Omonias, dhe pasaj koalicionin me këtë mundi ta bënte. Në 2019, për shkak të hetimi që nisi në atë kohë Prokuria për Krimet të Rënda, se si shbëra akoma SPAK, njëri nga prokurorët, Eugen Becin Bajman, që të mos parashkruaj ngjarja në 94-s, filloi hetimin dhe mori e thirri këtë. Çfarë ndodh? Duke parë që ky prokuror mund ta çonte çështën në fund, ai del vetë nga e larguan nga detyra. Dhe çështja kaloi SPAK-ut. U thirr zoti Beleri në SPAK. SPAK-u i çoi letër porosi Greqisë si t'i silte dosjen e dënimit dhe vendimit që ka bërë Greqia, Greqia nuk solli asnjë fije letër. Në këto kushte autoritetet shqiptare gjetën një justifikim pse pushuan çështjen. Por kjo e pengoi atë që kandidonte në 2019. Deri në 2022 ai nuk kandidonte dot, sepse e pengonte ligji shqiptar. Në 2023 kjo parashkrua. Dhe aty u dha mundësia të rikandidonte. Ndërkohë ai gjatë kësaj kohe çfarë bëri? Pra, ai punoi edhe në Greqi, erdhi e djatha ka lidhje me organizata nacionaliste atje. Ne pam vizitën e famshme të Qirako Mitsotakis, pa herë të parë shkoi një kryeminist grek në Himar dhe kryeministri jo e lejoi që jo vetëm të shkonte në Himar, që s'është zonë minoritare, por në vend që dilte kryetari i bashkisë, i cili po ashtu ka qenë qytetar grek, ka pas Jorgo Goro, e pse ka pas emrin Gjergji Goro, e ka bërë emrin Jorgo Gora se ka marr pasaportën greke. Dhe në momentin që ka bërë, është bërë kryetari bashkisë në Himar, grekët ja kanë hequr pasaportën grek. I ka lënë vetëm pasaportën e Shqipërisë. Por emri ka ngelur Jorgo, edhe pse unë i them Gjergji, se kam qef me emrin Gjergji. Dhe çfarë na ndodhi ne? Në vend që të dilte në krah të kryeministrit grek, kryetari bashkisë, siç është në çdo vend, doli Fredi Beliri dhe që aty u pa që Fredi do kandidonte. Dhe kryeministri jon bëri sikur se pa ngjarje, e priti thjesht kryeministin grek në drop. A pse ka qenë këtë se kam kapur, ka qenë Fredi Beleri aty. Po në kremë ka folur Fredi, pastaj ka folur ky dhe është pirodhim poshtë. Deputeti i PASOK. Pra, dhe kjo tregon dëshmë i qartë që kryeministri grek kur del me atë, u dha edhe një mesazh atyre greqisht folësve që janë aty, sepse aty ka një komunitet greqisht folës, nuk e kjo është një gjë pamundur, po nuk është zonë minoritare. Dhe vim në fund. Vinë, kush është fundi i kësaj historie? Përfaqësuesi i është minoritar, përfaqësuesi që ka fituar bashkinë e Dropullit, që është bashki e pastër e qartë minoritare. Edhe pse ka logon e Partisë Socialiste, është minoritar. Se ka uruar njëri atë, as kryeministri grek, as ministri i jashtëm grek, as ambasada greke. Edhe ai që ka fituar bashkinë e Finiqit, është përfaqësuesi i një partie minoritare i Megës, i mbështetur nga Partia Socialiste. Është minoritar i pastër dhe sot gjë njëri fare për Finiqin. Pra në të dyja këto bashki që janë zona të pastra minoritare, kanë fituar kandidat të mbështetur nga Partia Socialiste, dhe janë minoritar. Edhe në Pustec, që është bashki e minoritetit Slavo Macedonas, kandidati është i mbështetur nga Partia Socialiste, por është përfaqësues si komunitetit Slavo Macedonas. Ka fituar ai. Sot gjë njëri fare për këto. Tani un bëra vetë një shnim në të nxehtë. E kam parë atë. Tani edhe
ajo që mua më nervozoi ishte ideja ime, fiksimi im që një prokuror shqiptar nuk mund ta merrte vendimin. Edhe ti do, unë dua edhe një, le të themi, një qëndrimin tënd lidhur me këtë gjë. Nuk mund ta merrte vendimin për të arrestuar një kandidat për kryetar bashkie në një zonë të tillë ta merrte e vetëm. Apo ti mendon që ky është vendim 100% i prokurorisë? Shiko, unë e kam lexuar shkrimin tuaj me vëmendje. Një shnim i vogël ishte. Po, unë kam patur një reagim. Unë jam shqetësuar nga ato acarime marrëdhënore midis vendeve. Unë kam patur një reagim publik për këtë përpara kësaj, dhe unë kam thënë pak a shumë të njëjtën gjë, që ky njeri nuk duhet ishte lejuar të kandidonte. Që të mos i jepë mundësi të ndodhin këto incidente. Por në momentin që u lejuat kandidonte, edhe si mbas meje nuk duhet të arrestohej aty. Bra, për të mos ndodhur këto që ndodhën. U bë dhe i gabim tjetër, si pas me Rama u morë shumë me këtë gjatë fushatës, për mua që i të prishë. Ta shpjegoj pak, se edhe shumë interesante e pjesë. Pra, ky nuk duhet ishte lejuar kandidonte. U lejuat kandidonte. Ti dhe mundësina, aq më tepër që kandidoj me mështetje të dysh presidentëve dhe dysh kryeministrave, që kanë dhe tabani nacionalista ata, Berisha dhe Meta. Edhe se urojnë dot ata. Kë partje e kanë uruar ata përfitoren janë, se urojnë dot ata. Se u hidhet elektorati vet, kam për Namin ata për Ramave Vučićin, që po shesin Mitrovicën e Veriut. Mitrovicë e Veriut është teritori i Republikës Kosovës, është shtet në vetë e Kosovës. Ka qeverinë e vet, ka parlamentin e vet, ka trupat e NATO-së të brenda dhe ka dhe trupat amerikane brenda. Bon stil. Ndërkohë vet vendi japin Himarën, që është pjesë e territorit të Shqipërisë. Edhe s'ton dot gjë. Ndërkohë që komuniteti minoritar në Shqipëri, grek, ka me mira figura inxhinierë, profesorë, akademik, shkencar, çfarë të duash ti, që kanë dhënë kontribute në Shqipëri dhe në Greqi, dhe hej, ata kanë zgjedhur Fredi, që ka gjithë nga orkestra. Kjo është mizerable, më thënë drejtë. Kjo është munduria. Dhe mirë që përmendë gjë, sepse këtu kemi raste u thonë edhe ose të paktën un kam rast të bëj të qartë qendrimin tim, që Athina zyrtare, autoritetet të rëndësishme, si që është Mitsotaki, sot, po edhe të tjerë, janë marë në Shqipëri me personaje, kanë rekrutuar personaje mizerabël, që nuk e bëjnë nder as kujtë, as komunitetit ku jetojnë, as Shqipërisë, as Greqisë, nuk e di pse Athina zyrtare ka qef njerës të tilë. Njerës që bëhet kandidatë dhe ka menen të helenizimi, jo të drejtimi i punët bashkisë, po të helenizimi i marës. Muqë, ka dalë në fërshat me flamën e vore e pire. Qa ty kërcet historia? Qa ty kërcet historia? Kalojmë të kjo pjesë, vim të pjesa tjetër. Pra, si mbas me, edhe unë këto e kam thonë publikisht, pas të reagime që pse kur me ndonë të arrestojnë. Ta një vite pjesa teknike. Në qofë se e marim pjesën teknike të qështjes, pjesën ligjore, kur kapesh duke bler vota, duhet arrestosh në flagrancë. Rastin gjarë e i dosjes 184 në Dibër, apo i 339 në Durrës, pse u prishën ato dosje? U prishën se arrestimet nuk u bën në flagrancë. Dhe u thanë që arrestimet ju i lati bëni më vonë, i thanë prokurorëve, se po ti kishit arrestuar flagrancë, i kishit kapur me presh në duar. Pra, aty prokuroria akuzua pse s'arrestojnë flagrancë. Në rastin konkret, prokuroria veproi në flagrancë. Pse në flagrancë? Sepse sa u dhanë paratë? U dhanë paratë për blerjen e votave. U kapën. Tani, kush ishte teknikaliteti mbrapa? Ti di mirë që ekzistojnë provat që votat janë blera? Mund që deri tani, një pjesë e mirë dhe kolegëve tanë, kanë abuzuar me këtë çështje me urrëtinë e madhe që kanë ndaj Ramës. Kanë arruar që aje është qështje komtare. Himara nuk është qështje politike, mi disë forcave politike opozit mazhorantës Shqipëri. Kush e me ndonë këshu, bë një gabim shumë të mafë. Po të ishte e tilë, nuk ngrije kjo qështje, që nga data 13 maj, deri sot, në Washington, pra në gjitha kancelerit e vëndet më të fëqishme të botës, në Bruxelles, në Suajt, kus ka vajtu ministri ashtëm grek, ambasadat greke, përfajtësi diplomatik grek, kryeministri grek, e ka ngritur vazhdimisht dhe edhe dje konsulli greki, i Gjirokastrës, në Dervichan, tha, java greke, java e kulturës greke, këtë vit, tha, nuk është i vitet e tjera, tha, nuk kemi entuziasmi, tha, to, tha, sepse patriotët tanë, tha, janë në burg, tha, dhe gjendën në burg. Nuk ata si janë në burg, ata janë spitalin e burg, njëri spitalit, se s'ka hyra asnjë ditë në burg, a i që thonë, ta i rizikohet jeta, a i ko ka veshi që shkap duke vënë lekët, dhe Fredi Beleri, që ditë në marë, në dhe spitalin e burg, pra janë nuk ushte spitalore, si janë në burg ata. Për të garantuar Greqin nga vasaliteti që kemi ne, që këtyr ne po imbajme kushte maksimale, por si nëzirin do të nga burgu, dhe s'mund t'i nëzirin shdot, sepse s'ke garanci që ata mund t'ikin. A i mund t'ikit, dalë ma tanë dhe t'i s'ke që a i banë. Sepse nga ka ikur njëherë, a i e ka rasti 2003, iku. Vinë të pjesa tjetër, të pyte që dhe ti, dhe të që e them dhe për kolegët anë. Êshtë ngritur një fabul dhe thonë, kjo është kapur pa prova, s'ka prova. Ndërko asë njëri si ka parë, asë njëri si ka vëra mëndin, a ka prova, s'ka prova.
Po merren me një fjalë që ka thënë avokati. Edhe prokurori dhe avokati, derisa çështja shkon gjykat, janë pal. Pra janë pal. Unë nuk besoj as prokurorit, as avokat. Por ky është një vendim i certifikuar nga dy gjykata, nga gjykata e Vlorës, i shkallës parë, dhe nga gjykata e shkallës parë, gjykata speciale, kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, ja pra në dy vendime gjyqësore. Të dyja vendimet i kanë lënë në burg ato. E mbazuan prova thotë. Po nuk po them pjesë. Ti këtë merr si provë që ekzistojnë prova. Jo. Unë po këtë po them pjesën ligjore. Dhe kur ke të bësh me një çështje direkt penale, unë se kuptoj si mund të ndërhyj një shtet tjetër, në një shtet të pavarur dhe ti bëj presion ndaj organeve drejtësisë. Është si të hysh Shqipëria sot, se është arrestuar njëri para 3 ditësh në Janin, dhe ty Shqipëria të vere ambasadori jon atje. E kupton, ata të marrin me shkelmë, të lënë ata atje. Dhe kanë gjithë të drejtën e Zotit, se është një çështje që po merren organet e drejtësisë, të cilat janë të pavarur nga pushteti ekzekutiv. Tani vim në rastin konkret, cilat janë prova? Po, më unë i kam parë prova. Dhe nuk është e vërtetë që s'ka prova. Dhe nuk janë thjesht se thonë të gjithë, është një, e tha dhe Berisha. Është tha një regjistrim, tha audio, tha, si së thotë gjithmonë, e ke parasysh, i cili tha ju e dini, tha që zëri manipulohet. E tha një si anar, janë zora unë prova, me zë dhe me figurë. E tha tani prap, për ishte para këti një si anari që e ka manipuluar zëri, tha, a i tha gazetari, tha dhe, janë zora prap, ja ku e ke, ka fsho gjuhën, se i ka dalë boja ati, dhe doli prapë foli, pa pikë në turpë. Po, Muçi, ka prova, dhe nuk është vetëm audio, është video. Është i filmuar, koka veshi, duke i dhënë lekët aty qytetarit shqiptar, për 8 vota. Dhe i thot, jo 15, se kjo shqiptar i thot 15 vota, se 7 vota i thot i kemi mbyllur vetë. 8 të tjerat, i jep, dhe qudia, a ju shumë qudit i mua, dikush ishte, se unë e di që aty janë dhënë para në euro, për 2 vota së në dolarë. Sepse organizata patriotike greke janë që mbledhin fonde për çështje të tilla janë kryesisht në Australi, kanë komunitet shumë fuqishëm. Australia ka dollar australian. Në Amerikë është dollari amerikan, në Kanada është dollari kanadez. Dhe të gjitha këto grumbullohen në Kipro dhe nga Kipro bëhet financimi në Shqipëri që Greqia të mos ngatrohet të mos dalë direkt. Aty u dhan lek, ishte Skënderbeu, ishin 50.000 lekë çetona dhe stemë edhe pse Skënderbeu princi i Epirit e qonte vetë. Në fakt, me të drejtën. Pra, aty u ble vota me 400.000 lekë të vjetra, apo bleshin 8 vota, që ishin 50.000 lekë të vjetra, që është një vlerë, edhe pas e qenë vota shumë lirë. Dhe vite pjesa e fundit, që them, pra, çështja a duhet vepruar apo jo? Në rastet e tjera, prokuroria është akuzuar pse s'ka vepruar në flagrancë. Në këtë rast tani i thon, pse s'veproi SPAK-u? SPAK-u e ka bërë veprimin, por SPAK-u është në Tiranë. Dhe veprimet po bëshin Himar. Dhe policët që shkuan në Himar, se policia e Vlorës njifet atje, ishin policë nga Tirana, policë civil. Dhe ata nuk kishin kohë që nga teknika që kishin instaluar atje, të vinin në Tiranë, të merrnin autorizimin e SPAK-ut dhe vinin bënin arrestimin. Po ja, SPAK-u ja ka deleguar Vlorës dhe u bë veprimin që u bë atje, u bë ndalimin që u bë. A mund të ishte bërë në arrest në gjendje të lirë? Po, dhe mund të bëj. Ky është vlerësimi i prokurorit dhe unë se marr përsipër këtë gjë. Por është fakt që ajo e gjitha që ka ndodhur, që edhe na ka krijuar në gjithë këtë incident, e cila dëshmoi sa patriot janë ta, që thash Berisha Meta, por unë kam dyshimet e mia edhe për qëndrimin e Ramës në këtë histori. Sepse unë mendoj që derisa Partia Socialiste shkon e fiton Shkodrën, me diferenca që të thellë, po ti ishte investuar minimalisht në Himar, kishte fituar Himar. Po unë kam parë një fushat, po thuaj se të vakët, atë kryetarin e bashkisë atje që ishte dhe i konsumuar, që kishte 3 mandate, e lan vetëm. Ai deputeti i zonës nuk kishte lidhje fare me atë zonë, merri vetëm me lumin e Vlorës. Jo, ama ka folur vazhdimisht për jo, ka fol vetëm javën e fundit, vetëm javën e fundit, ja po ta them unë, ë, dhe merri hapa dhe shikoi, ka fol vetëm javën e fundit, mbasi ata e dini, unë e kam uruar Belerin një muaj përpara, që e ka fituar Himarën sepse pash të gjithë fushatën si po bëj, kisha informacione, kishte 8 muaj që ishte aktiv në terren. Por çfarë bëri Rama? Për të justifikuar atë që po ndodhte, doli dhe u mor. Çfarë tha Rama? Tha ne kus konkrete për Belerin, ky është dru, ky është hu, ti mbahet goja. Por Rama nuk pëlqen. Dhe kjo që bëri Rama në Himar, e bëri atë ditë e Efevziu. Dhe 3 orë, 4 orë më mbrapa, tani Rama, unë nuk e di, ai ka ditë Rama që ata pikrisht atë ditë po japin lekët. Po ata janë arrestuar atë ditë, sa ditë i dhan lekët atij personit. Tani si pas te, për pasat të arrestonin, dhe jemi në fund bisedës, po, ata e kanë njoftuar kryeministin e vendit, apo nuk ka pse ta njoftojnë? Ska një detyrim se duhet ta njoftojnë, edhe pse në çështje që janë sensitive, drejtori i përgjithshëm ose ministri i brendshëm mund ta njoftojë. Por në rastin konkret, hetimin e ka bërë prokurori. Dhe unë besoj që kryeministri, ky është opinioni im tani, nuk e kam të faktuar, kryeministri po ta dinte këtë gjë, ose s'do bënte atë reagim që mbajti te Fevziu, duke atakuar direkt Bejlerin,
sepse do t'i faturoj ati. Dhe qështje do mërë të karakter politik, kjo është një qështje e pastër penale. Për të një një për blerje e vota, në Kardhice janë arrestuar 6 shtetas grek. Dhe janë burg ato, Greqia veti ka burg. Su thot gjinjë, se u kapon duke blerë vota. Shtetat qytetarë grek po blinin vota se kishin zgjidhet dhe kanë zgjidhet prap ato. Dhe kjo çështje mori tjetër konotacion në Shqipëri, sepse u përdor për fushatën në Athinë dhe Shqipëria e lejoi këtë gjë. Dhe çfarë ndodh? Prandaj po them unë që edhe Rama, po Rama e ka luajtur më bukur pjesën. Pra, si themi, ja u ka lënë shtegun hapur, ja ka fatëruar përgjegjësinë Berishës dhe Metës, që në fakt ata e kandiduan. Dhe nga ana tjetër ka bërë gjëja sikur ky s'ka dashur ta humbi, ëh? Që luftoi fort, po ata ja morën. Nuk më rezulton kështu mëçi. Nuk është e vërtet kjo gjë. Sado që të sillin ata nga Greqia, në Himar, me riorganizimin administrativ të Shqipërisë, Himara nuk është më territori që ka pasur përpara, që e ndiqën 7 fshatër. Himara tashmë shkon deri në Lukov, ka Boshin që është një fshat i madh me pjesëmarrje shqiptar dhe shqiptar musliman. Ka pjesën e lumit Vlorës, që po ashtu është që domethënë majoranca e popullsisë ka ndryshuar dhe me grupimin që ishte aty. Dhe u humb për 19 vota. Dhe tani kur i dëgjojnë ta që bëjnë opinionin në Shqipëri thonë, "Shiko, atje humbi Rama thonë, sepse pati votime të ndershme." Humbi, prandaj fitoi ai thonë 19 vota, se atje votimet ishin të ndershme. Por Rama e arrestoi atë përpara që ai të humbte, po ai fitoi. E kupton tani? Dhe po them, fjali e fundit që do të them, në këtë histori është shumë e rëndësishme, unë prisja ta lironte në fakt spaku, më çuditi për mirë, që e mbajti, dhe shumë e rëndësishme si do të vazhdojt me të, sepse ai në qëfëse zbën betimin brënda 3 muajve, humë mandatin. Dhe ne kemi eksperiencë, kemi precedente më parshëm, kemi një vendim gjykatës kushtetuese për rastin e Peshkëpisë, të Shukri Xhelilit, dhe disa vendime të Këshillit Ministrave që ja u kanë ndërprerë mandatin kryetarëve bashkisë, jo kur ata janë dënuar, kur ata janë marrë nën hetim të pandehur nga spaku ose janë arrestuar. E njëjta mund të përsëritet këtë radhë, por deri atyre kjo histori do të jetë një histori e cila dashur pa dashur do të është vendosur si çështja kryesore midis Shqipërisë dhe Greqisë që nuk ekziston, nuk do të ekzistojë fare, sepse është e pavërtet kjo që thonë ata aty. Shqipëria ka 1000 halle të tjera, ka 1000 probleme të tjera, po vetëm ky problem është artificial. Dhe nuk është e vërtetë që ne në Shqipëri shkelim, dhunojmë të drejtat e liritë themelore të minoritarëve, sepse shkret e kundërta. Mirë, po kjo, pra ky ishte qëllimi që ata donin Bejlerin, sepse Bejleri ishte vetëm personazh në Himar që mund ta acaronte situatën dhe ai ka bërë fikse gjë. Për shembull, po të më pyesë mua, Bejleri do të një nga ëndrat që mund të ketë patur Bejleri përpara është që të kthehej në një hero. Dhe ai arrestimi e ka thënë, unë shikoj mediat greke që nga ajo që nga domethënë 13 maj të nesme në arrestimit atyre edhe deri mbrëmë në darkë. Sot nuk i kanë parë dot, sa ata kanë emisione politike në mëngjes dhe ai është çështje kryesore në media dhe është kthyer në një motiv madhor kur në fakt është një bashki, mund të disa sa veta kanë votuar atë sa shturpin madh. Kanë votuar një 6000 veta. Sa bashkia Çorovodës. Tani a mund të bëhet betej, kal betej në Shqipëri apo midis dy shteteve, bashkia Çorovod apo bashkia Himar, që Himara në vetë edhe kur e shef nuk plotson kriteret minimale për të qenë qytet. Sësë është qytet. Është një fshat i madh. Tani të falenderoj shumë për vizitën që më bërë këtu në studio. Shpresoj që edhe për ata që na kanë ndjekur është ndriçuar kjo ngjarje në mënyrë le të themi sintetike. Edhe do shihemi herë tjetër në studio. Faleminderit shumë edhe të paktën u thoj që herën tjetër me kjo çështje deri atyre, kjo çështje të ketë marrë zgjidhje se do të jetë tragjike pas zgjidhjes më dot pastaj. Menjëherë pas publicitetit me Castrio Cipin.